Kryeministri i Britanisë së Madhe, Boris Johnson, ka marrë këtë tente një lajm të mirë pas shumë polemikave dhe skandaleve të një dite më parë në parlament. 57 vjeçari është baba për herë të 7, pasi gruaja e tij e tretë, Carrie Johnson, ka lindur të njëjtin një vajzë në një spital në Londër. Kryeministri dhe zonja Johnson janë të lumtur të njoftojnë lindjen e një vajze të shëndetshme në një spital në Londër këtë mëngjes. Edhe nëna edhe vajza janë shumë mirë. Çifti dëshiron të falenderojë ekipin e shkëlqyer të maternitetit të shërbimit shëndetësor kombëtar për të gjithë kujdesin dhe mbështetjen e tyre. Është ky njoftimi i zëdhënësit të çiftit të Johnson. Boris e Carrie Johnson u martuan në maj të këtij viti, ndërsa çifti ka edhe një djalë, Wilfred, i cili lindi në prill të vitit 2020. Wilfred erdhi në jetë disa javë pasi kryeministri britanis Johnson doli nga kujdesi intensiv pasi u infektua me COVID-19. Johnson ka edhe 4 fëmijë të rritur me gruan e tij të dytë, Marina Wheeler, me të cilën u divorcua në vitin 2020 dhe një vajzë nga marrëdhënia e tij jashtëmartërsore. Lajmi vjen në një javë të trazuar për kryeministrin Johnson pas reagimeve të ashpra publike për skandalin e publikuar së fundmi, ku tregohet se kryeministri Johnson ka festuar me zyrtar të tjerë të qeverisë prishlindjet e vitit të kaluar, ta vendi ishte në izolim të ashpër për parandalimin e përhapjes së pandemisë COVID-19.